nuk ndërgjegjësimi atje është më i madh. Që do të thotë që këtu nuk kanë informacion për dëmet që shkakton? Besoj që ka akoma punë për të bërë, për të tilla biseda janë shumë të vlefshme, sepse thash ka dhe njerëz të cilët në moshën 50 vjeçare nuk kanë matur ndonjëherë vlerat e presionit arterial, që është një faktor tjetër madhor risku për smundje të zemrës. Çfarë është presioni arterial? Tensioni, ai që njihet rëndom, tensioni, presioni gjakut, tensioni, që është një matje e super e thjeshtë që mund të realizohet në kushte shtëpie, në farmacinë e lagjes, te mjeku i familjes. Sa duhet të jetë tensioni që të jetë normale? Normal, duhet të jetë në vlera 120 me 80, që në popull njihet rëndom si 12 me 8 ose maksimumi, po themi 13 me 8, 130, 80 mm shtyllës zhivës. Kështu që bëj thirrje që nuk ju kushton më shumë se 30 sekonda një matje presion. Mund vin pacient, burra, që janë duampirës, që në moshën 60 vjeç nuk e kanë matur asnjëherë tensionin. Dhe një matje rastore, po, se thonë, një problem i madh me shqiptarët është që kanë akoma një mendësi që ke mjeku duhet të shkojnë kur kanë shqetësime, po kjo smundje për fat keq nuk manifestohet gjithmonë me shqetësime, se smundjet janë thjeshta për të diagnostikuar kush ka këto, kur japin një dhimbje apo japin një problem, sepse e shtyn pacientin tek mjeku dhe aty pastaj ai diagnostikohet. Po për shembull hipertensioni, që janë vlerat e larta të presionit, vlerat e larta të tensionit, e quajmë si doni ju, normalisht shpeshherë është pas një simptom klinike dhe zhvillohet gradualisht ndër vite dhe pra hipertensionin ti nuk e kupton fare, nuk ka asnjë efekt ansor. Një pjesë e mirë e pacientëve nuk e kuptojnë fare, nuk ka, sidomos kur ai zhvillohet gradualisht ndër vite, se një person që ka vlera normale të presionit dhe një moment bën një krizë hipertensive, mund të ketë një shqetësim, mund ta ndjejë dhe mund të ketë një shqetësim. Po një person tek i cili kjo smundje instalohet gradualisht për gjatë viteve, thash, mund ndodh shpesh që kam përballë pacient me vlera shumë të larta presioni që i them, po si ka mundësi që nuk e ke matur një herë tensionin, nuk e ke njëherë kurioz për shkakun kur ke parë një shokun tënd ose një të afërmin tënd që vuan nga kjo smundje, ta dish çfarë tensioni ke.